ekziston varianti britanik. Ka IHP-ja një përgjigje tashmë zyrtare për këtë? Jo. Për me një fjalë, jo, nuk kemi, ne jemi në pritje. Mund të themi që ne kemi dyshuar ka ditë, domethënë që kur filloi një rritje paspjegueshme në gjykimin epidemiologjik të numrit të rasteve, ne kemi dyshuar që ka diçka që mund të nuk shkon dhe si thua hipotezat tona ishin që mund të ketë ardhur varianti britanik i virusit. Për shumë arsye, domethënë prekje më tepër grup moshave të reja, prekje një familje të plot në shumë raste, disa vdekje të ndodhura në një shpejtësi më të madhe se pra nga shenja klinike më intensive. Por për hir të vërtetës, nëse nuk e marrin në të konfirmuar nga një laborator referencë që cilët ne kemi çuar mosët, nuk mund të themi me 100% që ka ardhur ky variant. Thash, dyshimet janë të shumta, por që nuk mund ta themi, nuk mund t'i vënë vurdën që kemi prezencën e këtij virusi. Ju keni dyshime, Elir? Për që variantin e reja në Shqipëri? Pyetja e dur është sa përqind e rasteve janë varianti britanik, se që është, kemi disa arsye për ta thënë këtë, para një jave 38.7% e rasteve në Pulja ishin variant britanik, 20% tha zoti Filipçen, Maqedoni, janë variant britanik, ne qëndrojmë këtu në mes. Kosova gjithashtu i ka konfirmuar rastet e saj. Kemi ushtar shqiptar, tani të njohur mes nesh, miqe, shok e tjerë, që kur u thojnë jashtë, bëjnë tamponi kur më rrinë atje dhe në kanë sjell informacion që janë të identifikuar, u thanë nga Shqipëria, pozitiv me variantin britanik. Pra, të dhënë edhe në gjitha, pyetja e durë është sa përqind dhe frika ishte sa i transmetuar në çfarë do ndodhte, por rikthehemi ka i që thamë më parë, jemi të qëndrushëm në këtë moment, pra nuk ndodhi ajo kipe e madhe pandalshme që i friksoheshin gjithë. Por nga pikpamja shenjave klinike, nga pikpamja kohës gjatjes mundës, nga pikpamja e gravitetit, e përqindjes mundësisë reinfektimit e tjerë, ky variant është njësoj me variantin më parshëm. Transmetueshmërinë e ka më të lartë, por të tjerat i ka të gjitha njësoj, prandaj kemi çik më vështirë ta shohim. Ndoshta mund të ketë pak më shumë simptoma gastrointestinale, ndoshta. Këtë e thon vet konsorciumi që zbuloi. Diarre pak më shumë, shenja gastrointestinale. Këtë e thot vet Koch UK, pra ata që e zbuluan, flasin për autoritetet dhimbje muskulare. Pra, gjithsesi, graviteti simptoma nuk duhet të ketë ndryshim, as kozjate dhe as simptomat e raportuara. Në nivel individual, unë do shqetësoja po të smuesha dhe pavarësisht cili variant. Në nivel shëndeti publik, duhet parë me kujdes britaniku, sepse është transmetuar shmëri më e lartë. Pra, për pat keqë, që farë ndodhë? Pra, dhe temi, nuk ka shenja klinike më të rënda se sa variantet e para, por infekton më shumë dhe më shpejt. Dhe në mënyrë temi për rrëdoj, shton të infektuarit, shton 20% që i shtohet pra bëhet me i madhe spitalorve, dhe për fatë kej shtohet dhe numri. Exakt, këtu e kemi situatë. Pra, e zëmë, 1% që një mjes nuk është njësoj në vlerë absolutë me 1% e 100 mjes. Pra, 1% është gjithësësi. Por, në një total, por në Shqipër absolutë, pastaj është bën një diferencë. Shqiptarët janë më të lartë. Bën një diferencë. Dy mënyrat janë, doktor Ushinaku, që kjo pandemi të frenohet dhe të kufizohet. Sigurisht vaksina është shpresa e fundit dhe finale, dhe e dyta me sa duket, vetëm masat shtrënguese. Shqipëria ka pasur masa të relaksuara, edhe ato masa që janë marrë nuk zbatohen, unë isha sot vetë dëshmitar në Tiranë, ishte një tmerr, pra pas orës 8 të mbrëmjes, unë u blokova nga ora 7:30, u blokova në trafik, po dhe isha në trafik edhe pas orës 8, pra kam marrë më shumë zhytim në punë. Masa 3 është ngushtë, pritet nesër nga Komiteti Teknik? Ajo që mund t'ju them është që unë mund të shoh vetëm gjysmën e asaj që pa shef Komitetit Teknik. Pra dhe me tërë, unë nuk e kam informacionin e plotë se sa krevate të lirë ose sa personel shëndetësor është në dispozicion të reanimacionit, sa krevate të lirë. Dhe me tërë, unë që vetëm
numrin e rasteve të reja në ditë, grup moshat, profesionet e prekura, rrethet më të kontaminuara, pra janë një sër informacione që instituti prodhon, por aspekti i hospitalizimit nuk e përpunojmë ne, si thua. Që do të thotë që... Ama indice keni, informacion keni. Informacion kemi, po kemi, si thua, jo informacion shumë të detajuar. Mm. Dhe më kemi një informacion, si thua, zgjyrtar, po jo shumë të detajuar që e ka komiteti i ekspertëve. Që do të thotë që ato duke parë një informacion të detajuar, vendimarrja është, kam idenë, është më e mirë. Në gjykimin tim, pak të në këtë këndvështim që kam unë, unë besoj që... Do shkëndej një mbjudhje besoj... më të fort? Jo, unë nuk e besoj që do vazhdoj me një mbjudhje më të fort. Pra realisht, në momentin që ne kemi rreth 3 javë që nuk kemi një rritje të këtyre infekcionëve, po kemi një rënje të letë që tha dhe doktorit Mehmeti, unë nuk shofë paktën nga këndvështimi epidemiologjik. Thash, është grupi ekspertë i cili peshon të dy anët e medaljes. Dhe këtë unë nuk mund të flas në emër të atyre. Në aspektin epidemiologjik nuk kemi një agravim të situatës në ditët në këto ditë që flasim. Ali Mehmeti? Pra, shifrat zyrtare që kemi, se flasim mbi shifrat zyrtare. Po që duhet jenë më të larta patjetër. Të vërtetat, pa tjetër e që janë më të lartë, s'ka asnjë diskutim, për sa kohë ne kemi një pozitivitet testi 25-28% e më radhë %. Kujtoj që OBSH-ja ta kërkon 5% këtë, ne kemi 25. Kërkon pra, për çfarë 5% që në qëtë? 5%, pra në 100 teste, 5 të dalin pozitive. Kjo të regon që po teston mjaftushëm, që po gjen mjaftushëm. Kur kemi 25, dhe kujdes, nuk është kjo përqindje në çdo qytet njësoj. Tirana ka shumë më të ulët këtë përqindje sa rreth të tjera. Po ti hyni me kujdes, mund ta shihni këtë. Është thjesht kapacitet zbulues. Pra në të gjitha këto masa i mbështesim mbi kapacitetin zbulues që kemi nga ana epidemiologjike. Nga ana spitalore është më e thjeshtë, se është më e dukshme dhe më qartësisht e monitorueshme. Shifrat janë të qëndrueshme. Doktor Qinaku e përmendi, nga data 1 shkurt e sot ne kemi qëndrueshmëri shifrash. Flasim për rastet të reja, flasim për pozitivitetin e testeve dhe po të shohim dhe, duke qenë se filluan të kalojnë 2-3 javë distancë, po shohim dhe numri spitalor është një rafshnalt e lartë, pra, por është e qëndrushëm. Është e lartë, por është rafsh. Por po qëndron aty, pra, dje ishin 628, sot janë 627, pra, ka gjetur ky ndalimi i kurbës, ka gjetur numrin e personave që po shërohen, pra që po e lën spitalin, është i lartë. Pra janë këto të po ndjekin njëra tjetrën. Ky është ai aspekti që ne duhet të shohim, kurse për sa i përket diskutimit masat, unë kam qenë gjithmonë i mendimit që duhet të qëndrojmë afër aty ku është problemi, jo të marrim masa in toto, sepse po të godas grushtin këtu, ky ujë nuk lëviz aq shumë. Po të lëviz me të njëjtën forcë, më afër, ky lëviz më shumë, pra duhet të qëndroj pranë problemit. Atje ku është problemi? Me zona, thonë. Jo vetëm me zona, por edhe me grup mosha, por edhe me kategori, edhe me profesione, edhe me llojin e vatrës, dhe jo të gjithë bashkë. Edhe me mundësinë e barazimit të testimit, sepse nëse shkojmë me 100.000 teste në Tiranë, në 2 muaj, 125.000 teste kemi bërë në Tiranë 2 muaj, dhe shkoj me 5.000 teste në Vlorë, çfarë do ndodhë? Tirana shumë më keq se Vlorë, apo jo? Po në kontë mund tjetë komplet e punë. 125.000 versus 5.000 teste. Pra mund tjetë... Ka një shpjegim për këtë që thotë doktori. Absolutisht është e vërtet që nëse ne do shumë fishojmë teste, do të dalin në raste tjera. Por, për njërë të vërtetës, ne kemi fokusuar strategjinë tonë tek rastet të cilët kanë një lloj klinike. Pra, në momentin që një person ka një klinik, shkon dhe bën testin. Nëse vendet e tjera që pa diskutim që janë afër nesh dhe janë vende më të fuqishme, ato i bën ekzaminimit në rutinë, pra bën një krefet të gjerë të zonës, pa diskutim që edhe përqindja e pozitivitetit ulet.